Niej mój wojewoda, jo smarła. Aj konwenans, ja paska trua, mole, ja paska trua, zini ne lans, szpresa niska, ni per dritans. Premiesz e gluke ne rubos, mian zjadz jakon sarnagos. Es poedika tu szperkese, wie zera tu sztukes, jan rytni patetikali. Për për shkoj ka tu i tërfrua, me ordi i shkijesh kryks pjumën tu i quva, ko shutanin e ka dhe tu, në syta ka pepishi, të i mlev mashkuj buj i bëjtë. Ka tërve dhe vetin ka bashkuj të tërfrua, Dojka shkjavu me i pushkatua, me i pre, djerë me rungos, një në djerë gjahu të në rungos. Por lihuja, s'kjen ka bojtua, se qa që letu me të vështua prej të ujgjive. Rritë në gleka. Gjithë po dishin se qka është të teka. Sepse që njëj, njëj s'yt me meti, por si vala që vjen prej deti, si ushtime rrufet, ku e mund darbin e pes, sa është njës njëj bujt bojbotishi, drejt ka trenet e pepishi, kam i sufin e mur me veti e mur, reksa laksi dhe në përtu, e trupun reke nga laksëve, ku e mund e dajmë në shabanat, edhe dujën qafë për piqit, një zonë prej të rbujë, po i bodishit. Shë kjuën njëherë për skjati, e pas taj syrja të piskati. Në returin e të mëndën, pak e bimëre, A kalion menda, që njën e dhele për shtepia, e të meron t'i grarë të minë si kur t'ishtë dikun shmadi. Ore, a beshe, hajde me keqe, leqinatin të ndeshe leqe, ora beshe gryken e honë, që ka në mund shporti që të borë, që po të këshyrin e po bëjnë serje, po thonë që ashtë kënjeri, që të goshtë në mund shtaksiatë, E për i mbutë shqiptarë të ngratë, pa i pasë për zotë jas njeri. Po mi dhe i këtë një sërë me rejti. A për i shremojnë të rrët. Muë, sa ka degë, edhe gjëtë, një që ka qakë të ka rëthua, që me i pasë krafë të këtërua, gjahë në pejë të shojnë në shkua. Po i thotë. Zyllat bërë shkinsh, këna shurin një drot martins, e kishë sot, trini me dekur i pa, ka tërë vëtë vetë burra, pleç, e djemë të ishi për dojke buja me grinta. Ka në sufi, të shoj i kam, vuj sto ka ju drët në në kam, së gërë shkinsh, kretë i shkutua, me ndje ti se kje ka rëtua prej ka qakve të rëngosë, Ta ndaj fjallë në curë prej gojë, po shpetë e shpetë u asgjevi duhet të të murë rikën si t'kishtë e lujtë.